Spartak ngjela paralajmëron fakte tronditëse për Ilir Metën. Ja çfarë do të ndodhë pas 3 ditësh. 3 ditë para zgjedhjeve të 30 qershorit, të cilat i anulloi këtë të njëjtë, presidenti Ilir Meta, duke mos thënë asnjë fjalë për dekretin e 10 qershorit, doli para mediave me firmën e tij mbi një dekret të ri. Dokumenti që sakton 13 tetorin si datë të re të zgjedhjeve vendore të 2019-s. Avokati Spartak Ngjela këtë lëvizje të bujshme të presidentit e shikon si shpëtim të Metës nga drejtësia. Ngjela shkruan se politika amerikane duhet të publikojë të gjitha bëmat korruptive të provuara të Ilir Metës. Analiza e Ngjelës. Pasi punoi një herë në vakum, presidenti i Shqipërisë po vijon punën po në vakum. Ai e nxori dhe një dekret tjetër antikushtetues. Paraqiti një dekret për një datë të re zgjedhjesh. Ky është një dekret pa forcë juridike sepse nuk ka fare efekt kushtetues, nga që presidenti i shqiptar e ka konsumuar kompetencën kushtetuese për datën e zgjedhjeve. Tani gjithçka varet nga shqiptarët, të votojnë apo jo, të marrin pjesë në zgjedhje apo jo. Kjo dhe asgjë tjetër është arsyeja juridike e kohës, sepse dekreti i ri nuk ka më forcë juridike. Prandaj është nul. Do me thënë, presidenti Meta hodhi sërish një akt administrativ absolutisht të pavlefshëm për para shoqërisë shqiptare. Për këtë rast absurd, kjo është pyetje që duhet ngritur. Ilir Meta kërkon të shpëtoj shkarkimit të ti, apo don të shkatroj Shqiprin? Asgjë, na i kanë thënë latinët e mëdhenjë. Ek nihilo nihil. Nga hiqi vjen vetëm hiq. Janë të dyja bashkë në këtë dekret nul, Meta me shkatërimin e Shqipërisë kërkon të shpëtoj veten dhe korrupsionin e lartë në Shqipëri. Por e ka të kotë, me gjitha dhe qeveria duhet të tregoj forcë, shteti nuk mund të shkatërohet dot nga një president i korruptuar. Dy janë paralelet që duhet të jenë dominante në këtë kohë, procedura e shkarkimit të presidentit dhe zhvillimi i zgjedhjeve në datën 30 qershor. Këto të dyja pas triumfit hapin realisht rrugën për ngritjen e pandërprerë të Shqipërisë, sepse bashkë me to fillon goditja drastike kundër të korruptuarve që janë hedhur në sulm për të destabilizuar Shqipërinë. Po politika amerikane çfarë duhet të bëjë? Është tamam koha që politika amerikane duhet të publikojë të gjitha bëmat korruptive të provuara të Ilir Metës. Shqiptarët po presin.